Turizmi sot është një kontribues madhor në rritjen ekonomike të vendeve. Ai ndikon në ekonomitë e qyteteve të mëdha, të vogla, zona turistike, por edhe zonat periferike dhe rurale. Për këtë arsye, nxitja dhe përfshirja e të gjithë aktorëve si biznesi, administrata qendrore, pushteti lokal, por edhe shoqatat është e një rëndësie parsore për zhvillimin cilësor dhe të qëndrueshëm. Por çfarë mungon sot në vendin tonë për ta bërë të mundur këtë sinergji? Ne do diskutojmë më gjerësisht me zotin Ismail Bka nga Gis Albania. Mirë se erdhët, kënaqësi si t'ju kemi sot në studio. Faleminderit për ftesën. A vjen sot sektori me një projekt konkret për sezonin 2018, se i përket sektorit të turizmit? Unë besoj që sektori ose ekonomia shqiptare dhe vetë turizmi është më i përgatitur dhe më me përvojë në këtë aktivitet, pra kësaj veprimtarie kaq të rëndësishme siç është turizmi, sepse edhe dinamika e turizmit nga vitin vit është rritur dhe pa diskutim, siç mendojnë dhe prezantojnë dhe gjithë operatorët turistik, nga dinamika e rezervimeve është pa diskutim i pritshëm që të jetë një vit më i suksesshëm në sektorin e turizmit. A ka sot një orientim të saktë në sektor apo jemi duke bërë atë që mundim? Le të themi zhvillohet, shtohen turistët, përshtatemi, ndërtojmë njësi akomoduese. Është pa diskutim një kombinim i të dyjave. Do të thotë që në Shqipëri edhe politika shtetërore është e orientuar nga turizmi, sepse ka kuptuar që burimi kryesor i të ardhurave ekonomike, po dhe nxitjes punësimit vjen nga turizmi. E dyta është që sektori privat dhe operatorët privat të gjitha niveleve, të gjitha llojeve e shikojnë me shumë vëmendje sepse kanë një kohë limituar për të marrë të ardhurat e tyre dhe janë tërësisht të angazhuar në këtë zhvillim. E treta është që edhe pushteti vendor dhe përgjithësisht shoqëria është më mjedisore pro turizmit dhe është më aktive. Media, unë do të thoja, është bërë një faktor jashtëzakonisht i rëndësishëm sepse nga njëra anë promovon Shqipërinë, pra ne e gjejmë promovimin e Shqipërisë kudo, në çdo media, vetë fakti që edhe gazetarët edhe janë sot më aktiv në lëvizje në vend dhe sjellin dhe nganjëherë pra sjellin me dashuri dhe me dashamirësi ato zhvillimet të reja në turizëm ose zbulojnë ato zona tjera, po nga ana tjetër evidentojnë dhe problematikën që njëherë vjen shumë shpejt përballë faktit bashkinë ose shtetin përballë një përgjegjësie që të jetë më aktiv në marrjen e disa masave që janë infrastrukturore, do të thotë për një pastrim më të mirë, për infrastrukturën e ujit, të energjisë dhe investimet që janë bërë vitet e fundit, për shembull kanë çuar drejt zgjidhjes së disa probleme madhore, siç ka qenë energjia elektrike. Pra, sot ndoshta nuk kemi arritur në të njëjtën shkallë me ujin dhe me kanalizimet e ujrave të zeza, por për sa i përket energjisë elektrike, ka pasur një përmirësim nga viti në vit që ka garantuar që të mos kesh një sezon të terrët ose mos jetë një problem madhor. E dyta është që arritshmëria e destinacioneve është sot më e shpejtë. Infrastruktura rrugore. Pra, infrastruktura rrugore, me tërë problematikën e vetë të sigurisë, me tërë mungesat e segmenteve të pa përfunduar që shtyen nga vitin vit, që janë këto bypasset e ndryshme që do ta lehtësonin akoma më shumë. Pra, gjithkund ka një mix, një përzierje, ose do të thoja që shpeshherë alarmi bëhet i tillë sa e vend administratën përballë përgjegjësive që sot është hapur rruga në theth, domethënë që quhet një zhvillim pozitiv që e lejon vendasit që të jenë më shpejt pranë bujtinave të tyre, po lejon dhe turistët të shkojnë më shpejt në këto destinacione. Pra, në Shqipëri nuk flitet më që turizmi fillon në muajin qershor ose korrekt, por turizmi praktikisht ka filluar, qytetet po bëhen më atraktive. Për shembull, Tirana, unë besoj që nuk dallon më të huajt, janë sot një grup normal që lëvizin kudo nëpër qytet. Dhe janë shembur disa mendësi të shkuarës. Disa që dhe nga ana tjetër fakti që Shqipëria promovohet shumë, jo vetëm nga vetë
nga vetë panajirët që organizohen kudo me pjesëmarrje aktive në shumicën e panajirëve ndërkombëtare, por nga fakti tjetër që janë dhe vetë gazetarët e huaj ose mediat e huaja që e rëndisin Shqipërinë në format e tyre të klasifikimit, shpeshherë pra në pikët e larta të vlerësimit. Dhe kjo bën që Shqipëria të mos jetë më një ishull, mos jetë ajo pjesa e pazbuluar, por të jetë realisht një segment të rëndësishëm dhe një destinacion turizmi. Dhe në fakt duket sikur ka një interes për ta promovuar Shqipërinë. Çfarë e bën të veçantë Shqipërinë sot? Pra, unë besoj Shqipërinë. Ju përmend gazetarët huaj, të cilët vazhdimisht shkruajnë rreth Shqipërisë. Pra, çfarë shtyn ato? Dhe unë besoj pra që e para herë është kjo që kushdo i huaj që vjen në Shqipëri për herë të parë, arrin që të marri më shumë se sa pritshmëria për cilën është nisur nga vendi i tij origjinës. Pra, kjo i ndodh një funksionari shtetëror i huaj që vjen, një biznesmeni, i ndodh një gazetari, i ndodh dhe një turisti. Pra, ai me informacionin bazë që ka nga vendi ku niset, e ka shumë më të keq imazhin për Shqipërinë se sa ai e gjen këtu dhe bashkohet dhe familiarizohet me ato element pozitiv që Shqipëria atij ofron. Pra do të thotë që secili kur vjen me një mendim për të promovuar një vend ose për ta prezantuar atë, prezanton ato anë që për shqiptarët realisht janë shumë pozitive. Domethënë, ju dëgjuat dhe sa i madh është përkujdesi për të huajtur Shqipëri. Pra, gjithkund ku shkruat në portalet e huaja ose edhe në përkujdesi që ju japin ambasadave thonë që në Shqipëri ka kriminalitet, por ai nuk është i orientuar tek të huajt. Tek të huajt dominon mikpritja, dominon përkujdesi dhe fakt pozitiv është që edhe për rastet e jashtëzakonshme që ndodhin me të huajt, kur ka një incident, ose siç ndodhi edhe para 2 ditësh me një zonë me turiste austriake, pat një mobilizim jo vetëm policisë dhe ushtrisë, por edhe komunitetit lokal, pra do të thotë që përkujdesi për të huajt dhe mikpritja për të huajt është pjesë jashtëzakonisht e rëndësishme. E vlerësueshme dhe kjo e bën që edhe në promovimin e huaj këto cilësi të vlerësohen shumë, sepse nuk je përballë një turizmi vetëm që pagun para dhe merr një shërbim, por kur atë e merr me mikpritje, kjo dallon shumë dhe bëhet shumë interesant. Pa diskutim një vlerë shumë e madhe, një vlerë e shtuar dhe një vlerë na ka bërë shumë përshtypje në një prezantim që bëri kryetari i Bashkisë të Stuttgartit në hapjen e një panajiri të madh ku Shqipëria vjet ishte si vendi i nderit, si vendi mikpritës, dhe tha, kam lexuar Ismail Bka dhe kam kuptuar, nuk kam vizituar akoma Shqipërinë, por kam kuptuar, tha që ai e prezanton shqiptarin në nivelin e mikpritjes të tillë që shtëpia është e para e Zotit dhe e mikut dhe pastaj e vetë familjes. Do thotë pra që ky mentalitet ose ky që bën shqiptari e gjen nuk është nuk është për kombe tjera me të njëjtën masë kjo formë mikpritjes. Dhe kjo më bën dhe mua tha që ta provoj Shqipërinë ta gjej të tillë për ta parë këtë mikpritje. Të gjithë këto vlera, por edhe potenciali që ka vendi jon, pa diskutim që le të themi krijojnë ato ambientin e nevojshëm për të zhvilluar, le të themi, nën kategoritë veçanta të turizmit. Kam parasysh kryesisht turizmin rural ose agroturizmin. Çfarë po ndodh me to sot? Pra, unë besoj që kjo është edhe ju e përmendi me shumë drejt që turizmi sot për të gjithë vendet është një sfidë që nuk është vetëm turizmi kulturor, nuk është vetëm turizmi i muzeve, turizmi i qendrave të qyteteve, por jeta reale zhvillohet në fshat dhe atmosfera ose pasuritë turistike të natyrës, të biodiversitetit, po dhe të kulturës, edhe sidomos të traditës janë në zonat rurale dhe në fshatra. Shqipëria këtë e ka pasur një disavantazh shumë të madh për faktin se nuk ka pasur fare traditë në nivelin e turizmit rural. Ka qenë zonat rurale kanë qenë shumë herë më të izoluara dhe më të pazhvilluara, po dhe të paarritshme, dhe fal një zhvillimi të 10 viteve të fundit kur me turizmin rural kanë filluar në pikat veçanta të Shqipërisë, sot nuk janë më të izoluara, sot nuk mund të flash më vetëm për disa destinacione në Alpe, nuk mund të flash më vetëm për disa fshatra të jugut të Shqipërisë, por sot ka një shtrirje të turizmit rural. Fal pra dhe këtij promovimi që bëhet ose fal informacionit që ka pothuajse në të gjithë Shqipërinë
rurale dhe veçanërisht në zonat malore, sot janë bërë destinacione jo vetëm lokale, pra sot nuk mund të flash më që bëhet një fest lokale në Shëngjergj ose bëhet një fest lokale në Zagori, por këto po kthehen në destinacione dhe me produkte turistik. Pra nuk është destinacion fshati, po destinacion shndrohet një ecje e gjatë, disa ditore, ecje e gjatë në majat e Alpeve, ecje e gjatë në Bregdetin e Jugut, në lidhja mes fshatrave të Jugut me atë të zonës rurale dhe malore, ecje në zonat e Përmetit, Këlqyrës, të Gjirokastrës dhe destinacione dhe shumë të gjata dhe ndërkufitare, për shembull siç fillon nga Prespa deri në Shartë Kosovës, duke kaluar nëpër tërë Korab Koritnik, duke kaluar në zonat e Blevës, Jablanicës, të tërë këtyre parqeve kombëtare, dhe këto japin mundësi, ose në Alpe është zhvilluar destinacioni Majave të Ballkanit, që është sot një nga destinacionet ndoshta numër 1 preferuara për turistët ndërkombëtar. Pra do thotë që këto produkte turistike dhe ndoshta nëse në përgjithësi turizmi në Shqipëri rritet me 5, 8 ose 10% në vit, ajo pjesë, edhe pse akoma është e vogël, por në pjesën e zonave rurale kjo rritje është më shumë se 20%. Sepse çfarë ndodh në Shqipëri? Në Shqipëri nuk vinë vetëm turistët e organizuar nëpërmjet tur operatorëve, nëpërmjet organizimit me autobuza, po kemi një numër shumë të madh turistësh, që janë ato turistët individual ose grupe fare të vogla, të cilët janë të përshtatshëm ose të orientuar nga zonat rurale, janë turistë që paguajnë pak, shpenzojnë pak, sepse tillë kanë, domethënë, ai është misioni i tyre që të arrijnë të shikojnë sa më shumë vende, të shkelin sa më shumë, dhe ato nuk shkojnë 2 herë në të njëjtin vend, pra ato ndrojnë destinacionet, po ky numër, nëse duhet që për të jetuar mirë ose për të përballuar ekonominë e tij, një hotel me 3-4 yje duhet të ketë një klient që paguan 50 deri në 80 euro natë, për një fermer ose një fshatar që e ka bujtinë e tij të agroturizmit, një pagesë për 20 euro natë është një e ardhur jashtëzakonisht e mirë, dhe kur këto janë shumë net fjetje, ka hapësirë për të mirëpritur që të gjithë, le të themi, sektori i turizmit sot në Shqipëri, a e ka luksin që të bëjë seleksionime midis turistëve, kategorive turistëve? E para herë ti nuk ke kurrë shans që të bësh seleksionim prej turizmit, dhe ky debat është terrus, është debat shumë jo realist, pra që ne kërkojmë turistë lartë. Elitar. Pra elitar. Ka vend Shqipëria për të gjithë llojet. Pra çfarë është e rëndësishme këtë mes? Është e rëndësishme që ti të kesh standarde. Të krijosh pra standarde për të gjithë kategoritë të turistëve që duhet vinë në Shqipëri. Dhe këto standarde do të thotë që edhe në majt malit, edhe në këto, ke shans që të krijosh një kapacitet edhe për atë që do komoditetin e luksin ose do një komoditet tjetër, pra ma atje ke shans që 90% do jenë turistat normal që vinë sot, sepse tillë janë ato që do vinë nesër dhe atyre turistëve. Ti nuk ke një mundësi që të thuash që unë do të detyroj që të shkon të në një hotel me 4 yje. Ai mundësisht do qëndrojnë në kamp, do qëndrojnë në kampera dhe do të përmendë këto zhvillime pra. Këto janë trend sot në botë, domethënë në Europë. Vetë lëvizja, domethënë ka panajire që bëhen të veçantë vetëm për kampingjet, dhe nga produktet më të rëndësishme për shembull që prezantohen jashtë për Shqipërinë dhe që kërkohen më shumë janë ku ka kampingje në Shqipëri. Pra kampingje që ai paguan në kamper, me kamperin e tij që vjen sepse është lëvizës, pra turistët evropian nuk janë turistë që shkojnë me një charter për të netur vetëm 10 ditë në plazh dhe për të kthyer mbrapsht, ka dhe ose kanë pjesë të pushimeve që i bën tilla, po pjesën bazë të pushimeve, pra çdo turist evropian lëviz më shumë se 2 herë gjatë vitit. Dhe shumë lëvizje janë të tilla që nuk e shohin Shqipërinë vetëm, por ai lëviz me makinën e tij ose me kamperin e tij nga Kroacia në Malzi, në Shqipëri, vazhdon për në Greqi ose në Maqedoni. Pra bën një tur dhe kthehet në vendin e tij të origjinës. Dhe në të tilla, pra ne kemi vend shumë të mrekullueshëm për të pas kampingje dhe kemi për fat të mirë, domethënë Shqipëria ka mbi 40 kampingje të mira, duke filluar nga hyrjet e para nga Hani Hotit të liçenit Shkodrës deri kur del nga në Greqi ose nga Prespa në Bregdet. Kemi shumë. Zoti Beka, duket sikur
se i përket kësaj kategorie, këtij trendi që ju përmendët pak më parë, ne po i përshtatemi dhe jemi mirë, le të themi. Po me trendet e tjera. Pra, pse jemi mirë ose pse pra me trendet e tjera? E para herë të gjitha trendet kanë lëvizur pozitivisht. Kush ka lëvizur pozitivisht? Nga ku fillon? Fillon sepse edhe lëvizja të tregu kryesor, pra që mban peshën në numra, siç është ai i turistëve të organizuar, edhe nga vendet jo vetëm perëndimore, po dhe nga vendet e Europës lindore, nga vendet dhe më të largta se sa në të Azisë e tjera. Dhe ajo që dallon pozitivisht në 2-3 vitet e fundit është planifikimi. Pra do të thotë që sot ke grupe të mëdha hotelesh në zonat e Bregdetit, edhe atje ku nuk kishte pritshmëri që do kishte një zhvillim dinamik siç është Golemi ose siç është Durrësi, siç janë Shëngjini. Durrësi dhe Golemi sot po mbajnë peshë më të madhe. Po mbajnë peshë të rëndësishme sepse pra po rikthehen tek një disa investitorë kanë marrë hotele me qira, kanë bashkuar kapacitetet, sepse vështirësia që ka Shqipëria sot ka që 90% e njësive akomoduese i ka me më pak se sa 100 shtretër. Do të thotë pra që ishte e papërgatitur për të pritur grupet mëdha turistike. Atëherë investitorët ndryshëm shqiptar kanë arritur që të bashkojnë bashkë disa hotele njësi akomoduese, të krijojnë për to të njëjtin standard dhe të presin grupet mëdha turistësh që sot po vinë dhe po i përshtaten kërkesave të tregut. Pra kjo është ekonomia e tregut. Sa javë tjetër të adaptohesh. Sa të adaptohesh dhe pra pesha që po mban sot turizmi të ardhur nga Polonia, Çekia, po dhe nga vetë vendet e Ballkanit, sepse ne kemi edhe një privilegj. Ne kemi turistët në kufi. Pra çdo thotë, kemi shumë kapacitet ose kemi shumë potencial për të pritur turist serb, Bosnjak, ato shtete që janë pa dalje në det. Ato pra që janë pa dalje në det. Maqedon. Dhe pra, domethënë, kjo ka bërë që edhe pesha, edhe pse në numër fizik, ndoshta pra turistët kosovar ka një numër shumë të madh, por ama fakti që janë shtuar shumë tjerët, nuk është më që ne mbahemi vetëm nga turizmi që vjen nga Kosova, po kemi një turizëm shumë të larmishëm, shumë gjuhësh dhe shumë të kulturash ndryshme. Dhe kjo na bën ne sot dhe me këto avantazhe të tjera që rinia jonë sot të rinjt janë mjaft të talentuar për të mësuar gjuhë të huaja. Sot gjen njerëz me gjuhë të huaja, jo vetëm në zonat, në hotelet kryesore të shërbimit, jo vetëm qytetet kryesore, po gjen edhe në zonat rurale. Pra nuk është më sot problem nëse ti je në Valbon, nëse je në Theth dhe të mos gjesh që të komunikosh në gjuhën e huaj dhe me tjerë. Ose e dyta, një element shumë pozitiv që e ka ofruar turizmin ton është teknologjia e informacionit. Pra, nuk e mendoja dot para 10 vjetësh që do të kishte mundësi që të rezervojë një dhomë që të rezervojë në Shqipëri për jashtu 2-3 hoteleve të mëdha asnjë gjë tjetër. Po sot po bëja një kërkim para disa ditësh për të parë pra se si jemi dhe vetëm në zonën e Thethit ishin 22 bujtina që ishin të arritshme online. Pra që mund të bëje booking online, mund të arrije guest house-in që doje, në platformat ndryshme. Dhe kjo ka detyruar këto bujtina që të fillojnë profesionalizmin e komunikimit. Në fakt duket sikur po anashkalojnë Tiranën, deri dje ato le të themi turistët që merrnin, që akomodoheshin pra këtyre bujtinave, i merrin nëpërmjet le të themi agjensive në Tiranë, sot ato komunikojnë drejt për drejt me tregjet. Absolutisht drejt për drejt me turistin dhe drejt për drejt me agjensit dhe sot pra natyrisht ti arrin sot nuk është më që një turist vjen atje pa ditur se ku do shkojë, pa ditur pra sepse gjithë rrjetet sociale i ofrojnë jo vetëm rrjetet sociale, po dhe informacioni hartografik, GPS-it janë sot platforma aq të mira dhe të arritshme sot dhe ne kemi fat pra që vetëm fizikisht nuk kemi ato kemi vetëm për t'i arritur shpejt për t'i implementuar dhe unë besoj që shkalla e informacionit është zgjeruar jashtëzakonisht shumë. Është fat për ne ky moment, gjendemi le të themi na solli momenti në këtë apo janë edhe nismat e qeverisë që po i vinë në ndihmë sektorit. Ne jemi pra tillë që ne jemi pjesë në Europë ose pra duam të shkojmë në Europë dhe turizmi do të na sjellë më shpejt në Europën. Sepse qofse themi pra që shoqëria për të integruar kërkon standard. Pra ti nuk mund të rish më me shumë standarde. Do ecësh me të njëjtin standard sepse ti nuk natyrisht pra ti ke një standard që për të eksportuar një produkt të duhet të arrish një certifikat veterinare, të arrish një tjetër. Por ama kur vjen turisti këtu, ti je duke bërë eksportin direkt.
atëherë do thotë që ti nuk mund të kesh një standard shumë të keq të higjienës ushqimit, të sigurisë ushqimore, të sigurisë ujit, të higjienës ujit për shqiptarin dhe ndryshe sepse je në të njëjtin vend ku bashkëjeton dhe do të kesh një njëjtin shërbim për të. Pra, këto standarde që synojmë të arrijmë janë pikërisht ky zhvillim më pozitiv që ne presim. Pa diskutim, pjesë e zhvillimit duhet të jenë edhe administrata shtetërore, shoqatat, siç e përmendëm pak më parë. Apo bëhen ato, apo japin një kontribut të qëndësishëm sektor. Ecet me shumë, domethënë, me shpejtësi të ndryshme. A shkojnë paralel me nevojat, le të themi? Unë besoj që sektori privat, pushteti lokal gjithashtu. Sektori privat, domethënë, dallon për hir të dinamizmit që ka, për prekupimin që ka dhe për përpjekjet që bën. E dyta është pushteti vendor ka qenë në periudhën e këtij 4 vjeçari, mbasi u bë ky domethënë që reforma territoriale, u duk që do ishte dhe pati shanse për t'i ardhur më shumë në ndihmë këtij zhvillimi, por që të jemi realist, ka qenë një periudhë kur vetë pushteti vendor ka qenë një riorganizim. Ka qenë një riorganizim me mos arritshmërinë e shpejtë të zotërimit të territorit. Sepse qofse ishte pra një bashki që zotëronte një pjesë të vogël të qendrës, kur u bashku një bashki e madhe siç është sot, çdo bashki, çdo njëra nga 61 bashkit, atëherë ka një territor zonave rurale jashtëzakonisht madh dhe krahas problematikës urbane është shtuar tërë kjo tjetër. Natyrisht janë shtuar shumë dhe potencialet. Dhe ky zhvillim, veçanërisht me çurjen e disa shërbimeve, se nuk është e lehtë, nuk është një lloj për shembull nëse pastron mirë qendrën e qytetit dhe të kesh pastruar gjithë bashkinë, territorin e bashkisë. Dhe ky shërbim pra ka një përmirësim nga shumica e bashkive në drejtim të informacionit turistik. Pra sot, nëse më përpara gjeje vetëm një zyrë informacioni ose 2 zyra informacioni për turizmin në për zonat në Shqipëri, sot gjen disa zyra shërbimi informacioni për turizmin. Si një hap tepër i rëndësishëm dhe ndoshta pra kjo që kushton më pak për bashkitë dhe që ka prap shumë nevojë për të përmirësuar më tej, është çështja e informacionit. Është informacion shumë i thjeshtë, pra sepse kur shkon jashtë, në çdo hotel që të shkosh, ti do marrësh një plan të qytetit, ose të qendrës së fshatit, ose të zonës ku je, me orientimin më bazë, sepse në fundit, jo çdo gjë ti nuk do rrish me GPS-in në dorë, nuk do ta kërkosh çdo gjë në GPS, nuk do të marrësh çdo informacion në telefon, do ta marrësh të informacion pra edhe në një hartë vogël. Do të marrësh një informacion, po të ndodhesh edhe në Tiranë, po të ndodhesh ke stacionet e autobusit, të duhet një informacion se ku niset, me cilin autobus ti mund shkosh tek Shqiponja, se çdo njeri do të shkojë ke Shqiponja, sepse do të shkojë të hypi autobusave për shku në jug, ose kërkon ku nisen autobusat për në veri të Shqipërisë. Pra nëse për grupat e rëndësishme të turistave që shkojnë me agjenci, ky shërbim është i organizuar, për turistët individual, nevoja e informacionit të praktik për to është një nevojë jashtëzakonisht e madhe dhe për momentin pra është një deficit. Zoti Bka, unë ju falenderoj që ishit këtë mëngjes me ne. Kemi pa diskutim që ka shumë për të folur për turizmin, për sezonin 2018 i cili sapo ka trokitur le të themi, por me sa duket koha nuk mjafton. Turizmi është i tillë. Edhe unë ju falenderoj shumë, është pra kjo dinamikë që po flasim. Pra dhe shpresojmë pra që të kemi realisht një vit të suksesshëm dhe një vit që përtej politikës të paktën kur me sa më shumë turist është një atmosferë tjetër dhe i harrojmë diçka këto debatet e përditshme të politikës. Faleminderit shumë.